Gjykata kushtetuese nuk e pranon, Hana. Në rast që gjykata kushtetuese nuk e pranon, procesi këtë dil sa hapa mbrapa dhe duhet dërguar apo shkuar me opsionet e tjera apo versionet e tjera të këtij draft statusi. Që do i shkonte prapë them procesit edhe do shpenzohej kohë, do shpenzohej mundësi apo thjesht çështje të tjera të cilat do mund të shfrytëzoheshin për tema të tjera. Është kjo rrotja e pakuptimt e gjithë dialogut në diçka të tillë si asasioni dhe vetëm asasioni. E temat e tjera kryesisht ose i prodhon zoti Kurti ose i prodhon zoti Vuçi. Për shembull zoti Kurti temën e dinarit apo të targave apo temat e ndryshme që i ka prodhuar në raport ose komunat në zgjedhjet e kryetarëve në komunat në shumicë serbe ose rastin e Banjskës që e prodhoi zoti Vuçi me aktorët e tij kriminal në Kosovë. Pra, janë kryesisht çështje të lindur apo të pjellura nga vetë këta krijohen të tilla. Dhe nuk ka asgjë esenciale, asgjë në fakt që do i ndihmonte ose kontribuonte cili do normalizim të marrëdhënieve në këtë pikë. Ani pse? Vlerësoj prapë se normalizimi i marrëdhënieve është vetëm si një tokë fjalësh që përdoret dhe është bërë tashmë monoton. Nuk përmban asgjë esenciale në thelb. Qartë. Mirë, Hana,